Dhe janë më të fuqishëm se sa Nikla, hajta diskutojmë. Problemi është, a janë aq të përqendruar në një zonë, siç është Nikla. Mund të jenë më të fuqishëm, po le të themi të vendosur në zona më normale, po të përqendruar në një zonë si Nikla, nuk e dim nëse janë grupet e tjera kriminale. Të kuptojmë pak më shumë dinamikën e operacioneve që ka bërë policia tani. Kam përshtypjen që e ke informacionin që e ka marrë drejtoria e Tiranës tani mbase edhe për kompetencë drejtoria e Tiranës. E ka për kompetencë, nuk është se ka ndonjë situatë përjashtimore në këtë. Pas shkrirjes së policisë pushkurisë ndryrimit të strukturave atje, sigurisht i takon drejtorisë policisë Tiranë, domethënë që të merren. Si shkuante Elio Hato dhe ku mund t'i çojë Elio Hato? Kush, domethënë, dhe me informacionin që një gazetar i vjetër kronike ka, kush ishte i interesuar që të vriste agent jam mbetjen? Kam përshtypjen domethënë që e tha mirë dhe Karamuço, domethënë që nxitimi i policisë në këtë rast për t'i vënë një emër që ky emër është Elion Hato, është miki i Ervis Martinaj dhe është për ta bërë më rëmuj situatën apo për ta sepse është komplet e paseruar. Si situatë, nuk e kuptoj domosdoshmë si policia mund të ndërtohet më një herë pas as një ore pak nga krimi që kishte ndodhur në këtu janë ato informacione policore që u them se dyshat që janë nul. Se policia ti bëjë lokali duke pirë. Policia nuk e kuptojnë pse e ka bërë këtë lidhje midis një personazhi si Elio Hato dhe një personazhi si Kendian Betja që tani ka humbur jetën. Me informacionin që ti ke nga gjithë ngjarjet kriminale, si lidhen këta të dy? Tani këtë do të them. Unë nuk e di se si lidhen këta të dy, ka se Elio Hato me Kendian Betja, por unë di domosdoshmë që Kendian Betja ishte një person i cili ishte në epiqendër të shumë personave të tjerë. Pra, ja ta themi kështu, domthonë kur është vrarë Ilias Çali, që kishte minierën e Bulqizës para disa kohësh, aty u kuptua domthonë që grupi i Niklës ishte çarë në dysh. Pra, sepse Gendjan Betja nuk vajti në varrimin e mikut të tij Ilias Çali, sepse aty ishin bamut. Pra, aty u kuptua domthonë që këta tani ishin çarë në dysh. Pra, ai grupi i cili kishte vepruar në on block nga 2013 deri pak në 2 vite më parë, tani nuk ishin më bashkë. Por tani këtu shikon domthonjë që fillojnë dhe përfshihen shumë ngjarje, sepse Ilias Çali, pavarësisht se ishte kishte aksione në minierën e Bulqizës, delën në një ngjarje tjetër, që është grabitja e Rinasit. Pra, janë bërë kontrole edhe në banesën e tij nga policia. Ka qenë dyshuar. Ka qenë dyshuar sigurisht. Pra, shikoj tani se sa komplekse bëhet situata. Hajde gjeni tani ti se ku fillon njëri dhe ku mbaron tjetri? Kush ka dashur në të vërtetë ta eliminojë Gendjan Betën? Ndërkohë që ai ishte i përfshirë dhe në ngjarje të tjera thashë që lidhen në Lezhë dhe në Shkodër. Kështu që shumë e vështirë për gjetur se kush është grupi i vërtet i cili ishte investuar për ta eliminuar në këtë rast. Ndaj unë nuk e di dhe kjo duhet ishte sqarimi që duhet bënte policia në rastin e Elion Hatos, pse ata u investuan që të dilte emri i tij. Ata janë kontrole rutinë, mund të kapet një makinë. U kap dhe ajo e Safet Bajrit, nëse kujtohet 2 orë më mbrapa. Po dhe nuk çoi as gjykundi. Pikërisht, po çfarë lidhje kishte kjo gjë? Mund t'ia kishin vënë dhe, kështu që për mua unë kështu e shikoj.